Kjo uzinë sot ka 180 punonjës të cilët paguen me një pagë mesatare të kënaqshme për tregun, por nga ana tjetër çka është më rëndësishme për ne, këtu përmbushen të gjitha standardet e sigurisë dhe ato që duhet të ketë çdo ndërmarrje që operon në sektorin minerar. Kemi gjetur një situatë as pak të mirë në këtë sektor, vetëm pak vite më parë. Para 5 vitesh na është dashur që të nisim një reformë të thellë të sektorit, por sigurisht kur kemi shembuj të mirë, ashtu siç është rasti i Alpkromit, është më e lehtë për ne që t'i tregojmë edhe atyre kontributorëve të tjerë se si duhet të jetë kjo kornizë ligjore dhe e sigurisë në punë që duhet përmbushur nga të gjithë pa përjashtim. Duhet të thënë dhe duhet nënvizuar se 100% e prodhimit të kromit në vendin tonë sot vjen nga sektori privat. Kështu që është një fakt që në këtë sektor privat, pra në të gjithë industrinë minerare, punojnë më shumë se 7000 punëmarrës në të gjithë vendin, ndërkohë që prodhimi minerar arrin 150 milion euro në vit, duke përbërë kështu 1.5 deri në 2% të prodhimit bruto. Shifër kjo shumë e rëndësishme, ndërkohë që eksporti arrin 80 milion në vit. Duhet të thënë që kemi një fokus të plot sot në qeveria shqiptare, të gjitha ministrit të cilat përfshihen këto sektor, sidomos Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, për sa i përket klimës biznesit. Në këtë sektor të vështirë, por shumë të rëndësishëm për ekonominë e vendit. Dhe nga ana tjetër, sigurisht jemi munduar që të përmirësojmë ndjeshëm të gjithë kuadrin ligjor dhe duke marrë shtys nga ajo që u kërkua këtu nga zoti Ilderim, do të thoja që patjetër ne i marrim parasysh kërkesat tuaja, por sigurisht edhe ju duhet keni parasysh që Shqipëria tashmë ka hapur një faqe të re atë të integrimit në Bashkimin Evropian dhe të gjitha ligjet të cilat ne aplikojmë janë të përafruara dhe janë ligje të cilat operojnë dhe aplikohen në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Kështu që dëshira e mirë është, por sigurisht dhe ju keni mirë kuptimin se si duhet avancuar me kërkesat tuaja. Në ndërkohë, duhet të thënë që vitet e fundit kemi parë një tërheqje të investitorëve të huaj, siç është rasti në fjalë, për të investuar në sektorin e nxjerrjes minerare, po dhe atë të përpunimit. Pasi viti 2022 shënoi një epokë të re për Europën, atëre kur agresioni i Rusisë në Ukrainë tregoi një herë mirë që pavarësia energjetike është thelbësore. Dhe nuk ka asnjë armë konvencionale e cila është më e rëndësishme se pavarësia energjetike. Kështu që vetëm pak ditë, sërish këtu në zonën e Elbasanit, ne kemi hapur një nga iniciativat më të rëndësishme të mbështetur nga Bashkimi Evropian. Kemi hapur qendrën rajonale të Institutit të Ekselencës dhe Teknologjisë për lëndët e para, e vetmja në Ballkanin Perëndimor, si një inkubator për ngjizjen e ideve, për studimet, për mbështetjen e ngritjeve të kapaciteteve. Pasi çfarë është më e rëndësishme sot, duhet thënë, ngritja e kapaciteteve njerëzore në industrinë minerare është parsore për ne. Në vitin 1990, Shqipëria mbante vendin e tretë për prodhimin e kromit. Sot, kjo industri po ringjallet. Por duke pasur parasysh që në vendin tonë nuk ka vetëm krom. Ne kemi nisur nga puna për të parë dhe për të studiuar thellësisht në tokën tonë dhe sigurisht për të bërë më atraktiv për të gjithë investitorët e huaj. Shumë faleminderit.